lieutenant. I 25 një maj në dhe unë e lirë dhe sovran, në rrugën e socializmit ku na udhëheq partia. Në shëtitorin dëshmor të kombit kryeqytetit, vin për të marrë pjesë në manifestimin tradicional të punojësve Shokura Mizalia, sekretari pari Komiteti Qendror të Partisë dhe kryetari Presidiumit të Kuvendit Popullor, si dhe udhëheqës të tjerë të partisë dhe të shtetit. Në emër të Komitetit Qendror të Partisë, të Këshillit Ministrave dhe Këshillit Përgjithshëm të Bashkimeve Profesionale të Shqipërisë, të pranishmit i përshëndeti antari Biros Politike dhe sekretari Komitetit Qendror të Partisë, Ekurani Saj. Lule për partinë që na e bëri jetën të bukur e të gëzuar, e bashkë me lulet dashurinë e zemrave rinore. Parakalojnë flamujt e fitoreve të klasës punëtore, flamujt e betejave për socializmin në udhëheqjen e partisë dhe në ndritjen e mësimeve të marksizëm-leninizmit. Populli ynë vjen në këtë një maj me gëzimin e fitoreve të arritura, me krenarinë e mirënjohjen e thellë për veprën e ndritur e të pavdekshme të udhëheqësit dhe mësuesit ton të madh, Shokut Enver Hoxha. Bashkuar si një trup i vetëm rreth partisë son heroike të punës, me Shokun Ramiz Alia në krye, populli ynë ka dhënë të gjitha energjitë e tij krijuese për ta bërë dhe unë tonë gjithmonë e më të bukur, e më të begam, më të fuqishëm. Festën e klasës punëtore me arritje të reja, ballhapët e krenar, se fitoret e arritura i kemi siguruar duke u mbështetur në forcat tona. Rini e bukur, rini heroike, vi besnike e popullit dhe e partisë. Rinia shkollore, e kulturës, e shkencës. Koha kërkon prej saj djeni të gjëra dhe aftësi për t'i vënë shpatullat zhvillimit të ardhshëm të shkencës dhe teknikës. Rini e bukur, e shëndetshme, e gëzuar, e zjarrt, e gatshme për t'u hedhur në çdo front ku e thërret atë dheu. Shqipëria, atë dheu i dashur dhe i shtrenjt, është i paprekshëm. Të gjithë brezat në unitet rreth partisë dhe komandantit përgjithshëm të forcave të armatosura, Shokut Ramiz Alia, vigjelojnë në frontin e përbashkët të lirisë, pavarësisë e të sovranitetit kombëtar.
Bëm në jetë direktivat e Kongresit të 9 partis. Zgjedhjet e reja dhe Kongresi i 6 i Frontit Demokratik që po afron janë burim frymëzimi për plotësimin dhe tejkalimin e detyrave në të gjitha fushat e veprimtarisë shoqërore. Kooperativistët dhe punonjësit e bujqësisë janë në valën e punës për zbatimin e vendimeve të plenumit të 7 të Komitetit Qendror të partisë. Zhvillimi i bujqësisë son mbështetet në vitalitetin e kooperativizmit dhe në patriotizmin e fshatarësisë. Shqipëria socialiste mbështet pa rezerva luftën revolucionare dhe shlirimtare të klasës punëtore e të popujve për liri dhe pavarësi. Dënon politikën e veprimet agresive të superfuqive imperialiste dhe social-imperialiste dhe kundërshton politikën e shtypje sociale e pabarazin kombëtare. Përshëndesim me ngrohtësi vëllezrit tam, patriot, kudo që jetojnë, miqtë dhe dashamirësit e vendit tonë, revolucionarët e vërtet dhe partit marxiste-leniniste. Vërshojnë voglushët me gëzimin e tyre të qiltër si një tuvëz me lule maj. Janë yltat, fatosat dhe pionerët e nverit, brezi më i ri i Shqipërisë, përfaqësuesit e së ardhmes. Manifestimi i 1 maji, shprehje e unitetit të çelik Parti Popull, e vendosmërisë për të arritur suksese të reja në jubileun e madh të 45 vjetorit të shlirimit të Tadeut dhe të fitores së revolucionit popullor.